Ky është e klipi i fundit i këngëtarës që do të mbyllë emisionin tonë për ditën e sotme. Ju prezantoj me Sheila Haxhiraj. Faleminderit që jeni në studio, Sheila. Faleminderit për ftesën. Dhe komplimente për klipin tonë të mund të shumë. Faleminderit. I cili është hedhur në treg, ka përfunduar e gjithë puna që nga xhirimet postproduksioni e të tjerë, sa koka? Rreth 3 ditë, mos ka bërë. Pra është freskët fare. Po, fresh. Një klip interesant, që në momentin e parë që je vetë protagoniste nga fillimi deri në fund, nuk ka imazhe tjera që plotësojnë klipet, që shpesh në ndodhë të shohim. Pse? Zgjedhja jote, më trego, si ka nisur që nga përzgjedhja e këngës për të bërë një klip e më pas deri tek produkti final që është ai që ne pam. Përzgjedhja e këngës ka ndodhur rreth krejt rastësisht, nga unë dhe producenti Irken Syka, të cilin e falenderoj shumë për këtë material muzikor. Edhe pasaj vendosa që më thënë që ta bëj me klip këtë këngë, pse jo, sepse pash që mendova se do ishte e suksesshme si këngë, kështu që mendova dhe të bashkëpunoj me Urban Graphics, një ekip dhe staf të mrekullueshëm dhe vërtet profesionist. Ideja për të qenë vetëm më lindi sepse kam futur body painting. Dhe mund të them që jam... Kjo ishte pyetja e dytë. Po, okay. Së gjëja e parë që të vjen në mendje... Jo, këtë do thoja, prandaj zgjodha që të jem vetëm dhe mos kem protagonistë të tjerë në klip. Po. Sepse doja të përqendrohesh atë kjo pjesë, skin, body painting, nga që mund të them që kam qenë nga artistet e vetme, famer, në Shqipëri, që kam guxuar për të bërë body painting. Dhe ideja e kësajt, për vetë faktin se është edhe diçka e veçantë, artistike, ideja ishte që të sillej një njërisi. Dhe prandaj guxova, do me thëmë, për të sjellë. Mendon se është guxim? Po. Guxim. Është guxim sepse jo të gjithë e bëjnë. Një guxim që do të komentohet? Që ka filluar të komentohet ndoshta? Normal, e di, jam e vetëdijshme për këtë gjë që do ketë polemika, domethënë nga njerëzit, disa e kanë pëlqyer, disa se kanë pëlqyer, po pjesërisht komentet kanë qenë pozitive tani. Të tjera kanë qenë reagime. Po. Deri tani po. Shela, si ka qenë kjo periudhë për ty? Nuk është klipi, është klipi yt i tretë në mos gaboj apo jo? Klipi yt i tretë, të cilat duken se janë këngë të suksesshme dhe që kanë arritur të përfitin një audiencë dhe të shtojnë numrin e fansave të tu. Në çfarë faze të karrierës tënde je tani? Në çfarë fazesh? Ka etapa, ka fillime, ka... Normal që sigurisht që ka fillim. E mendoj se fillimin e kam filluar suksesshëm, sepse fitova... Kërë dhe gjysma e punës? Po, dola fituese në një kompeticion si X Factor, Albania, i pari në Shqipëri. Pasaj, gjatë gjitha saj periude, në një periud të shkurtër kohore, unë kam realizuar 3 klipe. Kështu që ka qenë një punë vërtet e gjatë, e lodhshme dhe me shumë ritëm dhe me energji, do thoja. Sepse kam realizuar 3 klipe në një kohë shkurtër, plus që edhe të kënga magjike, pata prezentimin tim. Kështu që besoj se gjërat po funksionojnë ashtu si ti kishe menduar. Je në rrugën e planeve që kishe bërë? Mendoj se jam në rrugën e duhur, sepse i kam bërë hapat pak nga pak, po shoh që kam... Shoh që po ngjitem akoma më shumë lartë. Dhe kjo është gjë pozitive, sepse jam dhe artistë re në treg. Dhe në fakt, duhet them dhe këtë të përmend faktin që deri tani gjërat i kam realizuar vetun, si Sheila, me punë, me forcë dhe me përkrajën e familjes time. I rikthehemi sërish klipit, të cilët jemi duke e parë gjatë kohës që flasim, i kemi edhe imazhet në ekran. Ku janë realizuar xhirimet? Dhe... Të tëra janë realizuar në studio, në Kosovë, në Gjilan. 3 skena janë, gjithsej, mendoj se ka ndalë, është mjaftushëm, do me thënë. Janë bërë brënda ditës dhe gjitha gjirimet? Po. Pra, ato vizatimet në trup nuk janë dashur të bëhen në të përstëritën për jo, ditës tëra? Jo, të tëra gjirimet e klipit janë gjëruar brënda një ditë të tërë. Sepse më shdashë të këthem në Tiranë për koncert. Êshtë ajo që ti prisje, kur e shek klipin? Po, po. Këtë kam pasur në mëndje, dhe ka dalë një realizimi shkëllqyër, mendoj unë. Pse këtë titull kënge? Tekstin e ke bërë vetë, apo jo? Po, tekstin e ke bërë vetë. Pse këtë titull? Sepse ndoshta nga që ajo është pjesa refrenit dhe është fjallë më shumë që përsëritet. Ajo do të mbetej dhe do të fiksoj edhe si titulli i këngës. Teksti i parë që shkruan vetë i këngëve të tua? Jo, është teksti i dytë. I dytë i që vënë vetë. Edhe të kënga magjike, kënga të ndjej, është... Pse preferon të ti shkruash vetë tekstet, dhe rrimë të anjit faktën? Si është në ka lindur frymëzimi, edhe normalisht që gjdo artistë mendoj se do donte, që të shkruante dhe ti bënte këngët vetë.
sepse ashtu siç mund ta ndjej unë këngën, muzikën, mendoj se është zgjedhja më e mirë për të shkruar tekstin vetë, sepse të lind frymëzimi vetvetiu natyrshëm. Kjo nuk e bën më të vështirë bashkëpunimin besa me pjesën tjetër që realizon këngën. Ja. Ja. Është e njëjta gjë. Ndërkohë, Sheila, për dëshmëria jote, ti më çfarë merresh? Përveç këngës dhe përveç asaj pjesës që teleshikuesit njohin nga ty. Unë jam studente e vitit dytë për juridik në Universitetin Europian, kështu që përveç shkollës, normalisht jam e angazhuar edhe me aktivitete. Po duke qenë se muzika është një pasion kaq i madh i yti, pse jo? Një ndjekje studimesh që kanë lidhje me këtë, nëse ti e ke profesion apo është thjesht një pasion, kjo që po bën tani? Normal që është profesion. Edhe në fakt muzika gjithmonë ka qenë kam pasur hobi që e vogël. Kam qenë shumë apasionuar. Gjithmonë kam qenë në kompeticione, kam marr pjesë që e vogël. Edhe kjo dashuri për muzikën akoma më shumë është shtuar, domethënë gjatë viteve. Aq më tepër pas X Factorit ku pata një sukses. Pra sukseset janë një shtysë e madhe për ta vazhduar rrugën. Dhe dështime do të kishin penguar apo nuk ka të bëj? Po tash çdo gjë normalisht që në mes të rrugës ti do kesh edhe dështim. Nuk është të thënë që çdo gjë do funksionoj. Por e rëndësishme është që ti ta duash atë gjë që bën, të tentosh dhe të guxosh. Pak më parë jam krenare për deri këtu ku kam mbërritur deri tani sepse gjithçka më është dashur ta bëj vetë. Çfarë do të thotë kjo? Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që nuk kam pasur askënd mbrapa, të fshehur mbrapa meje, kështu që klipi, këngët, investimet kanë qenë të gjitha, domethënë të ardhura nga familja ime dhe nga unë, nga puna ime. Sheila, sa e ndjen konkurencën në tregun muzikor që tashmë je edhe pjesë e ti? Normalisht që e ndjej konkurencën, sepse ka të tjerë përpara meje që kanë kaq vite në karrierë, kanë investuar, domethënë dhe janë aty ku janë, kështu që unë them, është fillimi i mbarë, pastaj nuk e di sa do eci. Që në fillim të bisedës kur folëm për body painting, kthej që është një guximi imi dhe sigurisht që kishte edhe një lloj çellimi në vetë. Do të falenderoj edhe të Uta Bajgorën që e ka realizuar. Që e ka realizuar. Jam më bitur. Sa realizohej piktura në trup? Rreth 5 orë. Rreth 5 orë. Sepse vizatimi këtu përpara ishte pak i komplikuar, kështu që ajo duhet merrej shumë me detaje. E kuptoj. A ka ndikuar konkurenca për të dalë Sheila në këtë klip e zhveshur, e pikturuar, të guxoj në një farë mënyrë, siç thënë në fillim? Ndoshta po. Ndoshta po. Është një formë kjo, apo jo? Po, ndoshta po. Një formë që të detyron në një farë mënyrë, edhe pse është dëshirë, nuk është imponim, po që të bësh gjërat ndryshe, të sjellësh risi. Normalisht ideja ishte të sillja risi. Ama nuk ka qenë dhe qëllimi i body painting që unë të tërheq vëmendjen e njerëzve dhe të dalë zhveshur si një simbol seksi. Unë doja të sillja vërtet diçka ndryshe, po ama unë e kam trajtuar gjithë gjën në diçka artistike. Kështu që nuk mendoj se është e egzageruar, do të thuash. Po, egzageruar. Normal që në Shqipëri akoma është pak mentaliteti i vjetër, do thoja, dhe nuk janë mësuar me këtë gjë. Ndoshta edhe që nuk e kanë bërë këngëtar artistët e tjerë më përpara, ndoshta mund të ketë ardhur kështu si shok, bum. Prandaj edhe është komentuar. Prandaj edhe është komentuar. Sheila, si është veten në këtë botën e showbizit shqiptar? Si e shoh? Nuk e di. Nuk e di? Nuk e di se si e shoh. Po për shembull kur shkruhet për ty, ti çfarë impakti të sjellin shkrimet, thashë themet, lidhjet? Tashmë jam mësuar me gjitha thashë themet. Në fillim e kam pasur pak problem, që fliteja ishte shumë për mua, sa tani jam mësuar. Është më së normali, nëse ti vendos që të bësh pjesë e showbizit, të jesh në tregun muzikor, absolutisht që mediat, gazetat do shkruajnë për ty, do flasin. Edhe gjëra që ne artistëve nuk na pëlqen në fakt. Dhe cila është pjesa që ty s'të pëlqen? Pjesa që s'më pëlqen kur transformohen fjalët, merren në Sunday këtej me lafe, shtohen gjëra që unë nuk personalisht unë Sheila nuk i kam thënë. Po kjo në fakt ndikon sepse janë dhe njerëz që thashë thema xhinj, edhe lafi nxjerr lafin, kështu që. Dhe eksagjerohen edhe thashë themet herë pas here merren të mërqen. Po familja jote si ka reaguar? Qof nga thashë themet, qof nga ky klip që ti ke prezantuar? Familja ime gjithmonë ka përkrahur, që nga fillimi dhe deri tani në karrierën time, në këtë nisje. Pa që shumë e guximshme kjo jotja edhe në kërcim.
po. Po. Me koreografi, e krijuar vetë, vjen ashtu natyrshëm. Kanë qenë lëvizje natyrshëm. Nuk ka patur një koreografi të mirë film. Nuk kam pasur koreograf që të kemë bërë lëvizjet. Ndërkohë, Sheila, është në pritshmëria jote për veten apo pasioni, po them, ashtu si ti e sheh veten, mund të jetë një showgirl, duke qenë se preferencat e tua janë që nga aktrimi, kërcimi, kënga? Pse jo, po, edhe mund ta quaj veten showgirl. Ndërkohë, Sheila, e së ardhmes si është? E projektuar në mendjen tënde? Se din, në mendjen time tani kam të mos ndali me muzikën, kam shumë planet të tjera, që do t'i nxjerr sërish së shpejti, dhe thjesht kam në mendje të arrije aty ku dua unë, atë sukses që dua unë, realisht. Pra, që mos të zgjasi suksesi im 5 vjet, 6 vjet, sa zgjat zakonisht këtu. E shoh diçka më larg. Po, më larg. Edhe normalisht që dëshirë kam dhe pse jo ta shikoj veten përveç skenës shqiptare, edhe në skenat botërore. Shqipërisë. Jeta private e Sheilës? Jeta private do thuash nëse kam dikë? Po edhe ashtu? Aty... Ti mërë se të duash shumë për pytjen. Nuk kam Bjan kureshti edhe këto, nuk kam jo të mjat, unë drejtoj pyetje për ata që kanë ndjekës. Jo, nuk kam bërë asë një deklarat që jam me dikë. Okay. Kështu që nëse do jetë dikush pranë meje, pa tjetër që do të them, po tani ende jo. Tani ende jo. Jo. Kjo është përgjigje sinqert. Jam e përqendruar vetëm tek kariera. Po mirë, nuk ka çuna që të sillen vërdall, flirte sigurisht që ti ke. Normalisht që ka. Normalisht që ka çuna që mund të më sillen vërdall, që mund të më pëlqejnë. Si reagon Sheila ndaj këtyre pëlqimeve të meshkujve? Pavarësisht se muzika është primare për ty, po gjithsesi ka dhe një jetë. Përpiqem të përshtatem edhe të jem shoqet, si them si shoqe me to, përpiqem të bëj shok. Si ke raportin me rrjetet sociale? Mirë. Mirë? Ja aktive? Mirë, po jam aktive. Në Facebook, më shumë dhe në Instagram. A mërzitesh për komentet e njerëzve? Komente negative? Po negative, sa të pozitive të pëlqejnë gjithmonë. Në fakt tashmë nuk mërzitem. Nuk mërzitem fare sepse e di që nuk mund të jem gjithmonë e pëlqyer nga të tjerët. Normalisht ka dhe njerëz dashakeqës edhe xheloz që edhe nëse ty realisht të pëlqejnë brenda theu vetes tyre prapse pra do ta thon atë llafin e keq. Kështu që nuk më bën përshtypje. A ke mikesha artiste? Po kam. Kam mikesha. Cilën prej tyre ke më shumë? Në fakt, kam miq artist, po nuk është se mbaj marrëdhënie të ngushtë. Po, gjithsesi, kur themi miq, do të thotë që ti beson, konsultohesh, ja merr për të mirëqenë edhe një koment apo një kritik. E vetmja deri tani është Juliana Pasha, meqenëse e kam pas dhe mentore në X Factor, edhe gjithmonë më ka përkrahur, më ka mbështetur, kështu që nëse do kisha nevojë të konsultohesha me dikë, do t'i drejtohesha asaj. Dhe do t'i besoje. Po. Ndërkohë, ky vit që jemi ende në muajin e tij të parë, çfarë ti pret të sjell? Qoftë në karrierë, qoftë në jetën personale, qoftë në studime, qoftë në profesion, në gjithçka që mendon se do të duhet ta kesh me vete. Fat dhe sukses shumë. Fat dhe sukses. Vetëm kaj dëshirë se vullnet kam shumë. Për të ecur përpara. Besoj se është kryesore tek një këngëtar, tek një artist. Vullnet kam shumë edhe ka filluar të më mbëroj një energji akoma dhe më e madhe, kështu që nuk kam për të ndalur. Dhe pa më parë që ke në plane të realizosh shumë shpejt një tjetër klip. Po, dhe këtë radhë do jetë bashkëpunim. Me? Me DJ Rez, Reggae Ambassador. Kënga është gati, ka përfunduar, apo jeni akoma jo, në akoma nuk është përfunduar, me qënë se ta një nëzora dhe klipin e radhës, kështu që po do filloj. Po lë pa ko. Që rime do tjetë kjo këngë e radhës? E përse? Prap do jetë komerciale, si muzikë, po akoma më me ritme të forta, shpërthyese, do jetë goxha energjike si këngë për klabe. Cila, ti pjesë e jetës natës? Në të kënduar, kam fjallën. Po, jo frekuentuese. Po, sigurisht i po. Po. A paguhet mirë? Varet nga vendet, po mund të them tani po paguhet mirë. Është e lodhshme? Sigurisht që është e lodhshme, aq më tepër të kënduarit live.
sepse nëse ti bën koncerte dhe mund të këndosh dhe me playback, live është tjetër gjë. Do me thënë, është shumë e lodhshme, po ama tjetër emocion, kur ti këndon live. Sepse dhe publiku knaqet dhe ti vetë knaqesh me vetën tënde. Publiku i live cili është publiku që ndjek Shailën? Publiku yt. Po. Targeti po them që të ndjek, të pëlqen edhe frekuenton ambientet ku ti je në një mbrëmje të caktuar. Publiku im, un fakt tani jam mësuar të përshtatem me të gjitha rrymat muzikore. Kështu që mendoj dhe mund të them që kam fansa si dhe të rinj, po. Edhe mosha më të mëdha. Këndon Shailë muzikë popullore? Kur këndoj live, po. Po? Po. Nuk e ketë vështirë? Popullore. Popullore të mirëfillt, jo, po. Me që se the i përshtatem publiku, që do të thotë publiku, do të dojnë një këndë. Popullore të mirëfillt, jo, sepse nuk është rrima ime, ajo, që unë përfajsoj. Po këngët që janë më hite, po, i këndoj. Për të bërë qefin audiencës. Po. Ne jemi në mëtet e fundit, unë të uroj shumë suksese, gjithë shka që kemë mëndje të realizot, në bëhë realitet. Falemderi dhe jene për tesën. Ishte knajsi dhe më rarë që të njështë në të studio. Ishim me Shailën më ishte dashur, ndërkone do të ndahemi sigurisht këtu, kemi mbrëmjen për para dhe ta kemi një radhës të shnesër në orën 4 gjysëm pas dite, që ndrëmë në Vision Plus dhe programin e vazhdimur. Papshim bashkë.